Fushat modeste me tone të moderuara, por me një klim të tensionuar politike, janë elementet që konstaton ose bëhe odir në raportin për ecurinë deritanishme të fushatës elektorale për zgjedhjet vendore të 14 majit. Ndërkohë përmenden dy raste të dhunës, ku në njërën prej tyre ju rrezikua jeta një antari partie. Periuda 30 ditore e fushatës filloi me 14 prill dhe është veçanërisht e dukshme në Tiranë. Deri më tani fushata nuk ka qenë e bujshme dhe përgjithsisht ka pasur një ton të moderuar. Misioni vëzhgimit të zgjedhjeve i Odirit është në dijeni të dy rasteve të dhunës, në njërin prej të cilave ju rrezikua jeta një antari partie. Rasti i dhunës që përmend OSBE ka të bëjë me eksplozivin e vendosur në makinën e kreut të rithemelimit në Vaun e Dejës, Benard Ndreca. Nga ana tjetër, në raport evidentohen disa shqetësime për nisma të ndërmarra nga qeveria në kohë fushate. Ndryshimet e fundit paraqiten masa të tjera mbrojtëse kundër abuzimit me burimet shtetërore. Megjithatë, shumë bashkëbisedues të misionit vëzhgues të Odirit ngritën shqetësime lidhur me iniciativat e fundit të ndërmarra nga qeveria, siç është bonusi i pensionistëve dhe premtimet e kryeministrit lidhur me pagat e punonjësve të sektorit publik. Komisioneri deklaroi publikisht se sipas interpretimit të tij, dispozitat ligjore përkatëse zbatohen vetëm për zgjedhjet parlamentare. OSBE Odir thotë se partitë politike të mëdha duken të jenë të orientuara më tepër ndaj profileve të kandidatëve sesa platformave specifike politike të tyre, ku zgjedhjet e këshillave kanë kaluar në plan të dytë krahasuar me zgjedhjen e kryetarëve të bashkive.